Sot dhe kemi si gjithmonë, Vlora mundohet që të na sjellë aktivitetet më të reja që në kryeqytet, por edhe në të gjitha komunat e tjera. Do ta kemi një lidhje të drejtë për drejtë me që do të mësojmë më shumë aktivitete rreth organizatës Ktheju Tokës Tënde, e cila ka për qëllim që t'ju ndihmoj diasporës për investime në Kosovë. Një aktivitet shumë interesant, shumë i qëllueshëm nga kjo organizatë, Ktheju Tokës Tënde, edhe një emër shumë interesant i organizatës që po më pëlqen, por që edhe ka lidhshmëri me këtë aktivitet. Mirë, po shkojmë tek Vlora edhe të mësojmë më shumë rreth aktiviteteve të organizatës Ktheju Tokës Tënde, që ju thashë ka për qëllim që të ndihmoj diasporën të investojë sa më shumë në Kosovën tonë të dashur. Vlorë, përshëndetje, edhe po e kaloj linjën tek ti. Përshëndetje Blendi për ty dhe gjithë shikues të emisionit të pasdites. Unë sot ndodhem në ambientet e fakultetit filozofik për arsye se tema për cilën do diskutojmë sot ka të bëjë pikërisht me studentët. Janë ata të cilët e kanë krijuar një organizatë shumë ndryshe se të tjerët, ka të bëjë titulluat organizata Ktheju Tokës Tënde, e cila ka një mision shumë të veçantë, që t'ju ndihmoj diasporës që të investojë në tokën tonë në Kosovë. Për na tregu më shumë rreth kësaj organizate, qëllimit, misionit të saj, unë pranë vetes kam Eris Jasharin, cili është edhe koordinator në këtë organizatë. Eris, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për mundësinë, duajinë që të ta shprehim zërin tonë për misionin për cilin jemi krijuar. Atëherë Eris, po do më nis pikërisht me misionin, cili është misioni, qëllimi i krijimit të kësaj organizate. Edhe një herë, ne si studentë të shkencave politike jemi munduar që pjesën teorike që mësohemi në fakultet ta konkretizojmë në një organizim i cili ka më na mundësu me u marr edhe konkretisht me aktivitet politik. E kemi identifikuar një problem që Kosova një farë forme, jo vetëm Kosova, dhe vendet në rajon ballafaqohen me migrimin e të rinjve e qytetarëve të Kosovës jashtë Kosovës, edhe jemi mundu që gjithë energjinë tonë, duke qenë se jemi studenta, ta orientojmë në ngritjen e vetëdijes tek njerëzit që me u mundu me pa një alternativë ndryshe, sepse kanë kalu 13 vjetë prej së shpallë pavarësia Kosovës, kanë me kalu edhe 13 vjetë tjera dhe 13 vjetë tjera dhe kemi me qenë ne ata cilët kemi me e banu këtë vend dhe sa më parë që ta rrisim vetëdijen, që ta respektojmë shtetin tonë, që të merremi me ta mbrojmë atë në çdo cep, të jemi një farë forme republikan të vërtet, jo vetëm kur të votojmë, por çdo ditë, në çdo qast. Atëherë hapat e përparimit si shoqëri do të jenë edhe më të mbaj. Eres, në tregë, kur e njëse të fillimisht si ide për një organizat t'il, për një qëllim t'il, që shë preten studentët tjere? Edhe në kuadër të kësa organizatë, sa është numri studentëve të cilët dire më tashmë kanë marë pjesë në ta? Pikë së pari, jemi mundu që me respektu një lej meritokracie, sepse jemi mundu që me qenë disa prej studentëve më daluar që e bëjnë aktin e themelimit. Ka qenë pra një pranëshmëri shumë e mirë dhe për kolegëve tjere, kanë respektu këtë vullnet edhe kemi vazhdu me disa promovime që i kemi në faqen tonë në Facebook, të disa mesaje me i dhanë që mënyrë me e tregu edhe kush jemi edhe pse jemi. Aty jemi mundu që me respektu vazhdimisht edhe këtë barazin në mes kolegëve, jemi mundu me qenë sama të qartë, sama të shkurt në mënyrë që me arritë qëllimin që i kemi. Misioni ju në kryesor për cilin jemi formësu është që ti promovojmë dhe t'i afirmojmë bashkëdhëtarët tonë të cilët kanë marrë vendim që të kthehen nga vendet perëndimore edhe të investojnë në Kosovë, pra të fokusojnë të ardhmen e tyre këtu. Kjo kategori është tepër me rëndësi për shoqërinë tonë, sepse janë kategoria vetëm legjitime që ka të drejtë me shpërfaq anën tjetër të medaljes të jetës në diasporë. Pra, e këtu ekziston një mendësi që jeta në mërgim është jetë me pak të lashe, jetë që i zgjidhë këta problemet dhe se një farë formë është kryu një me pompozitet, një dëshirë që gjithë me lëshu Kosovën është një duke dominu kjo mendësi. Mirë po, ne kemi me botë pa mundurën që për mes kësaj kategorie që janë këthin Kosovë, me e komuniku me ta edhe me i tregu cilat janë rëziqet që i ka nosë një mërgimtari për dit atje, cilat janë sfidat që përbalat një mërgjimtar në diasporë, cilat janë peripecit që a i kalon atje, pra po të mirat, pëjdim, po hajtë të shumë edhe anën negative të jetës në mërgjim, e cila kishë mja ofru një pasqyrë, vlezëve dhe motra tonë që janë një farë forme të zhgënjyme jetën Kosovë,
sepse ne pedim që vetëm një zhgënim i madh e detyron dikon me lëshu venin e vet, venin ku është rrit, venin ku është formsu, edhe me dal me jetu në dhërat huaj, ku është i është në fatin e mshirë, sigur një pendel në erë, kurse këtu njeri peshon siguri ranë që peshon me në vetë. Pra këtu e ki mundësi... Edhe, po du më ndojlë pak tek komunikimi që keni me persona që jetojnë në diaspor dhe ata që kthehen këtu në Kosovë, sepse qëllimi juaj qenë ka që ata që jenë kthyer në Kosovë, me ju mundësu edhe me investu në Kosovë. Qysh po mundi me ra në kontakt në ta, përveç faqeve që keni kriju në rrjetet sociale, më tregojt qysh është komunikimi, keni pas kontakt me ndonjënin për tyre, qysh e kam prit ata këtë iniciativë? Fillimisht, që adishta me potencu, është që është një numër shumë i madh i atyre që vazhdimisht heshtu razi, marrin mendim që me u kthyn Kosovë, me investu Kosovë, edhe me e fokusu të armën e tyre këto. Mirë po, ka ekzistu një lloj, si me thonë, jo hapsire plot edhe jo organizimi duhun që me i dhona atyre hapsir drit që me shprej mendimin e vetë, sepse këta janë te për të rëndësishëm në komunikim me edhe me ata që janë në diaspor e që andre kanë me u këthin Kosovë edhe me realizuat andre në tyre, heshtu razi edhe një herë. Këta, përveç UF përmendë shumë mirë, kemi faqen tonë, mirë po, ne vazhdimisht jemi në kontakt edhe me duke bërgati një hollum tim që do të bëjmë, ku kemi si bazë element kryesor, këta që janë këthin Kosovë, që kanë bëjë investime, edhe që janë duke të regu një anë tjetër të asaj se si është jeta atje, dhe pse duhet ore qast me e marë ndryshe jetën në Kosovë, sepse, edhe njërë si që përmenda, këtu ne do të jemi edhe mas 20 vjetë, edhe mas 30 vjetë, edhe mas 40 vjetë, është në dorën tonë që sa më parë të mobilizohemi, që të mbrojmë Republikën tonë në gjdo në market, kër shkojmë të marmë një kupon fiskal, në rrugë, kër e hidhim dhe jënë beturin, pra të trajtojmë publikën si kur që është e jona, është e vetë mja mënyrë, që neve nga kishë ba me i përshpejtu hapat, mënyrë që me shku drejt vendeve ku aspirojmë me zhvillim. E risë, keni pas kontakt me ndonjënin prej mërgjimtarve që janë këthymi e tu në Kosovë, që që kam prit ata këtë ide? Është interesant, po kemi pas kontakt, edhe përshtypja tyre e par ka qenë që sa herë kemi bisedu idejen që du mu këthymi në Kosovë, kanë thonë që na i kanë një farforbe, jo për qesh, po na i kanë si vidoj bajati, sepse njerës të janë kanë të vështirjet në këto. Dhe janë mundu një farforme me heshtë, mos me basë madhe, dhe sa e kanë morë vendime për mjë këhaldu që për i me e kemi. Për i me janë qëto rëzicet që neve nga kalosin atje, edhe që kjo është arsyja pëse unë po du mi pru fëmite me u shkullu këtu edhe me hi në socializim në vendin tonë, me i rujt ato vlerat të cilat neve nga kanë mësu për në tonë. Dhe po për me dollë ma konkretisht, ne do të bëjmë një olëmtim ku dhe të mundohme me qitë sakt anë në tyre në mirë objektive, edhe me i pasqyru proba që i mbledhim në vazhdim. Përveç kësaj anë, ne kemi fokus tjetër edhe ndërmarin e kampanjave për fuqizimin e produkte vendore si një kontribus direkt dhe punësim, po ashtu e kemi si fush do të edhe trajtimin e ekonomisë informale e cila e ngulfat cilin do ekonomi të gjdo vendi e lirëmë ekonomin tonë si që kemi në Kosovë. Ideja është pra të fillojmë më u identifiku me shtetin e Kosovës, të fillojmë që qysh të zgjohemi në mëngjes, të aveshim atë petkën republikanit, sepse të gjithemi republikanit të Republikës të Kosovës, edhe të mundohemi të mbrojmë Republikën tonë në detaje, sepse është e vetë me mënyrë për me bëha pa atutje, edhe është e vetë me mënyrë që me hes edhe me egzukët ven edhe me eshiju gjithë Kosovën tonë pra. Eres, po të falendrej shumë për kohën, sukses në rrugtimin e ju që keni njësë. Falendrej shumë edhe juve, edhe shpresoj që dëshime dhe hraftjera. A tjetër, falendrej shumë, atër ishte Eres Jashari, koordinator në organizatet më të rejë në Kosovë, ktheju tokës tënde, ku edhe njëherë qëllimi dhe misioni i saj është që t'ju ndihmoj mërgjimtarve të cilet kthehen në Kosovë që t'investojnë në vendin e tyre. Kaq nga kjo lidhje direkte Blendi, do të shihemi sërish gjatë javës me të rejat e fundit.